Pak ditë më parë, bregdeti i Durrësit zori në panjë ndotje mjedisore mjaftë lartë, treguesi natyra na kthen pas gjithçka. Për t'i thënë stop ndotjes së mjedisit, hedhjes së mbeturinave në natyrë, Universiteti Aleksandër Mojsiu në Durrës ka bërë bashkë në një aktivitet sensibilizues student dhe nxënës të arsimit para universitar në Durrës. Në ditën kushtuar tokës, është zhvilluar një marshim për edukimin mjedisor. Aktiviteti nisi paraditën e së shtunës në gjimnazin Olsi Lasko, ku nxënësit me flamurin e madh kuqezi prej 13 metra hynë mjediset e shkollës dhe realizuan disa mbjellje. Pjesëmarrësit e shkollave të tjera të Durrësit dhe studentë të universitetit të nisur nga stacioni i trenit tek rruga e aeroportit u bashkuan tek ura e Dalanit me shkollat Olsi Lasko, Hasan Koçi, Bajram Curi e Abedin Dino për të vijuar marshimin. Dekani i Fakultetit të Biznesit pranë Universitetit të Durrësit profesor Shkëlqim Fortuzi foli rreth rëndësisë që kanë të tilla nisma për mbrojtjen e mjedisit. Universiteti Aleksandër Mojsiu Durrës sot u bashkuan nismës iniciatorës profesoresh Laura Gjyli me rastin e ditës së tokës. Qëllimi i këtij aktiviteti është të sensibilizojmë studentët, pedagogët, qytetarët me qëllim mbrojtjen e tokës, mbrojtjen e detit. Ndryshimin duhet ta fillojmë nga vetja jonë, nga familja jonë për mbrojtjen e tokës, nga ndotjet dhe për mbrojtjen e detit. Konkretisht duhet të heqim dorë nga përdorimi i ambalazheve plastike dhe duhet të përdorim ambalazhe shumë përdorimshë, termus të ndryshëm e tjerë, me qëllim që të minimizojmë ndotjen e ambientit nga këto element që janë të dëmshëm për tokën dhe për jetën tonë dhe të brezave të ardhshëm. Një tjetër mësuese dhe drejtuese arsimi, Merita Kuçi, u shpre rreth aktivitetit për Durrësin. Fakti që stafi mësimor, një grup mësuesish dhe goxha një grup nxënësish janë bashkuar ti vullnetarizim, ti aksioni të 22 të River Clear Up është një tregus për të motivuar ndërgjegjësimin e nxënësve në mbrojtjen e tokës, në pastrimin e mbetjeve. Ne jemi dëshmitar të qytetit të Durrësit, pam se çfarë bëri natyra, do me thënë soli gjitha të mbeti plastike, dëshmuan dhe njëherë ndësin dhe vlerën e ndërgjegjësimit për të ruaj të mjedisin. Doja të thoja këtë që toka është nëna begatis dhe babaj është puna. Kjo është fjala më e madhe dhe më e menqur për të bërë gjithë bashkë në mbrojtjet e mjedisit. Laura Gjyli, mësueset e organizatore e kësaj nisme, u shpre se janë bledhur 600 kg betje plastike që do të kthehen në pajisje shkollore. Kjo edhe është një gjë shumë e rëndësishme që në ditën e tokës neve ta aktivizojmë jo vetëm Universitetin e Durrësit, por gjithë shkollat e Durrësit dhe gjithë qytetarët, që të mos bëjnë më, po themi, ndotje plastike, por të na i dhurojnë shkollave, universitetet dhe diktim në mjete shkollore. Sigurisht do duhet akoma punë, por ne ftojmë kompanitë private të bashkohen gjithë bizneset, sepse ne nuk mund të dalim dot vetëm, kështu që Durrësi është mesazhi më i fortë që jep sot për ditën e tokës. Falenderojmë gjithë qytetarët. Ne mendojmë që sot të kemi mbledhur mbi 5-600 kg pa diskutim. Të faleminderit edhe shpresojmë që të bëjmë më të mirë. Marshimi vazhdon. Dita e tokës, një ndër disa ditë të vitit ku miliarda njerëz festojnë për harmoninë dhe planetin. Kjo është një ditë simbolike në mbar globin e përshtatur për të menduar për planetin në të cilin jetojmë dhe si të shpëtojmë atë që është më me shumë vlerë, natyrën.